Dhe me që se jemi të ajo që tha Gerta për produktet shqiptare, Elona ka sjell disa shisha atje, dhe me që jemi në ditë festash, unë mund dhe të të ndimoj. Elona si gjithë mëna është e kompletu me kaullë një të fashuar. Shem të shishe vere që nga kanë ardhur këtu, po janë produkte, Elona mund nga shpigoj. Ne kemi me fjalla e ka me vepra. Ne kemi qka shpejt e shpejt se qa bëndë Italia me që... Ata qunat e sotëm kam turp të shfaqe në kamera. Me që doli punat e Italia. Italia, shteti italian, i jep të italianve vjetë, gjithë post pandemis, tiket, bileta, që ata mund t'i shpenzoni në për agroturizme dhe mund t'i pushime. Se jemi në fundu, ta me dhe kjo është një diçka që ndihmon shumë Elonën dhe ndihmon ekonominë vendase. Janë shumë Elona. Dhe Chelsea suksesi të gjithë Shqipërisë dhe gjithë zhvillimit shqiptar është ky prodhim vendas. Janë produkte bletore shpesh. Ja ta mbyllim ta bëjmë me një gëzuar me që jemi në ditë festash. Pastaj flitet për çdo gjë tjetër. Fondet për bujqësinë dhe zhvillimin rural, bletorin janë skandaloze, vijnë të jenë skandaloze dhe filluat asale që vjen. Rioni vërtet atje në parlament, por si zonja shtëpisë apo pashëndetja në front që merren me vizitorin e ujit është Elona, janë udhërofist edhe shoferat që janë gjatë gjithë kohës me besniki i sjell të huajt, po besniki shpesh herë nuk takohet, nuk i udhë heq grupit, a kupton? Jo, jo. Edhe realisht në fund kur marrim ato përshtypje, i thonë çfarë nuk shkoi dhe çfarë shkoi? Kuj nga thonë për produktet shqiptare, me qënë se jemi në fund dhe duhet të mbyllim. Dhe po e mbyllim me këto produktet të Elonës. Edhe me një gëzuar. Me produktet shqiptare dhe me një thirje që të konsumojmë Shqip. Shqip, sa ma shumë. Këto i bëm vetë atje në agriturizm. Dhe të bëjmë turizm brënda vëndit. Shqip. Shqip, po pra, mos ikim... Këto nuk i bëjmë ne. Kë është një prodhue si vogë lokal që bën një verë shumë të mirë nga një rush varietet endemik që është Debina. Janë produkte vërtet të origjinës, të traditës, të cilat duhet të vinë të nxire në pa. Neve kemi filluar të bëjmë tashmë, për shumë vitesh, agroturizmet. Jemi duke shkëmbyer dhe me njëri tjetën, do me thëmë produkte që gjene në jug, jemi duke i quar në verinë agroturizmet si malë prakër. Da nësjel të aspa. Duke kryuar një treg të vogër të brëndë. Po pra, ju jeni ajo që sa Arbeni pra, herojnë dhe... Dehuni që dehuni, dehuni shqip. Dhe me një gëzuar. Dhe me një thiri. Do ishte shumë e rëndësishme që adhe dashurin të tregonim në përmjet në ratë parë konsumit produkteve shqiptare. Dhe ishte restorant të ketë se zbanë produkte shqiptare, se shpesh herë na e marin ftyrën kër nuk kanë produkte shqiptare. Sepse kemi verat mira, gogja. Ok, me këtë mesajë. Bashkë do të takojmë sërish nesër, në orën 21, natën e mirë.